Queen Youtubera, Queen Gamera, mirëserët në Game Cost TV, unë jam Eci. Po vazhdojmë me Resident Evil 5. Çka s'po kom qef qëtu se duhet me mbojt pullën për me ngojt. Osh dyta e pjesa e dytë. Në pjesën e pare kini pa që shtumë për jatynve zombive me aj me helikopter. Ku tash zemër? Tona. Me helikopter kanë gjujt. Deren, e kanë thyt deren. Edhe na jena dal. Tash kur gjë tjetër s'ka po veç për nashu që tu qajnë kanalizim. S'pas ka kur gjë i që tu. Që to pua deri së i gjetim, na më pet deri së i gjojmë. Që ishë te kjon. Në qitu tash në el. Shumë po na pret një story i madhë, i gotë. Na do nam i ungër zombit, jo zombi neve. Këto, ha? Kush na vjen farë zombi me njerë, duhet me ditë se duhet me masakrizëm. Meri veç pljumët. Qa ka handgun ammo, me kombinu me këta dhe e kena një energji. E gjetëm qysh me gjetë, me njerë me bondrime me këto dyët ose alti ose uzin që e kena me veti. Po putem qëtu të i qelë qëtu dyrt. Këtu në elta po, dhe e prish shkollat e prisht. Ajtë ti zamër në elta. Çilci ku ka aty? We can't get in from here. Mas mundem, ha? Pindidi ka që ta... Ho! Në goja jepem një, mos në qohët që kjo poshë që është. Kuj e ka dënë zemën? Keqës për vratë. Me ka i plumë headshot deshta mi vratë. Qo ka bot më vratë. Lej mërë qatë qikë. Sna ngutët neve zemë. O, ma në gjeti njere. Meri mërë qatë të përët. Ale o pindi, që e? Headshot! Që i brajim tatlesis? Ton këto pluma duhet mi t'jep unë e ty. A jep i farë plume. Qa ka bon kjo atje? Rria t'i ej. Kuku. Uhta! Në tu t'ej! Më të brese së ka e të kopë. Ku së zërë me gjistik në është ta. Ma mirë të kësha lujtë me mausë. Së di me to. Shumë ma mirë me. Që ku në kalëzën ku duhet. Mos gërtit brejnë. Për si jash gjitha ba diova që të pluma. Merë që. Kjo është shumë mirë kur të nësërmu një ka një. Kur të navi ka i qinë duhet me ikë. Ku kja jo me shku. Në me thonë drejt, shko... A duhet shkollave apo në kështu? Puta! Puta! Q
Kur del që shtu qenë një mund, qërë, qërë, të këtoj aputa e. E së mujti me deke. Edhe qëto, që shtu, më razë gabim shumë që e brejnës. E të derë. Më marrë le mora të qike. Qa po në prejtë që shtu ne? Këtë jena special force. Hey, what's wrong? Qa kozëm? They may still be here. Haha. Okay. Ku bëhet kjo zombi? Ka dole zama vështë të marrë kaloshin, a bon? Uku. Kao është ejo budalica. Mo! Ik! Ik se në kanë zonë që të në qosh. Ja, ha, ftyren juve. Se kënë të masakru. Duhet të shpejt mu më mbush. Qa ashtu. Kem të shkuje. Delë se ashtu. Kana vinë për t'i krejtë onë, ik, atë shpejt, etë. Etë. Diqa, bre. Qa është që kena edhe gaz granate në doket. Hand granate, miro kjo. Du me thonë, kështu e kena këto, po është e kena bombe. Këtu e kena kalashin mirë. Ti kombinojmë plumat qëtu që. E të koshkojmë kadale tash. Oh, tach. Unë së pëtë japi është i njëve e të shkeloj. Qëtu këka nishtë i gjerë. Nuk di që ka ka botë me që të shëgjetë që. Veç më s'na del dikush për qoshit se s'kom qef. Për të kështu. Njëjtin ven. Unë po të preset, ti s'po vjen. Qërem mini. Qa ashtu? Ndytin ka... OTA! Kuku! Alfa Tim! Kuka dek! Miro, të marru në qëtu që ako!
Shkojmë nejnë. Mos të tut një, se aso në s'ka tut da. Qa ashtu? Do t'mi u kalu qëty në zombive krejt ofër mosu. Qa u bo këtu pëtë? Që që farë masakrë u bo këtu e krejt u shtarë dekun. Që kërë ka të marë frujë më lëmë. Hey, who did this? Ku shë ka bo qëta? Something attacked us. Diçka na ka sëlmu pëtë. Ja u kanë lëshu që ty me. Ja u... Që e rëdiski, na marë që ta rëdisk. Se temin e kom dy... Aha, 250 giga. Edhe kështu s'kom vende për kruzhojic. Ka të vëndu di qka për pi kompjuterit ty me. Do t'me qu që t'je. Dic. Quaj. Qu mëre. I saw someone, but they ran away. Kurt, do you copy? We got the data, but Alpha Team is down. Reuben got away. Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility. Copy that. Copy that. Had it, had it. Pse tash po do me putha? Mëse put tash? I don't like the looks of this, but we have to keep moving. Tash na duhet me gjet na medal pishtuj. Që tu ngajt ja i mdoget. Që lifti, vesh mos na qon tuk. Vesh në dërtok mos më qon. Ne, që ka na qon mirë, vesh në dërtok mos na qon. Down. Ma posht, ma. Kuku, ha. Zona mu tut, na. Që tu qe shumë. Valla që tu. Diçka. Në koha era mirë qëtu. Qëka në koha mirë qëtu. Do të qilëci. Qak kjo këtu. Ha! Qaj ko mu qu? Diçka nuk ka mirë shu bat. Pick up. Qilëci. Mirë. Checkpoint. Qa bona këtu mërë djanë? Flakë e milëshova. Energy, aaa nuk ka mirë diqka qëtu. Në gëm një mu. Po jetoj në angës, një herë me të pa, veç mës më qotë që këtë budala qëtu. Po shkojme në që ty të dera. Që dekni të sa dush. Ha.
Ka duhet me qelë të... Diska ka duhet me ndohë. O, me të si pse je vetu gjithu. O, me të si pse je vetu në ty. Nuk... Nuk jo përgatit për ty ej. Qëtë këto në hortë? E, ta është dona me djegna. Ta është jafu si sajna une. A dhe ti të une, bre. Që a ka vjen? O, më shetë. A e ko, pilë njëre. I, ta presë të me me flokë një me. Ta është kjo hinë mranda, s'ko të qore po hinë mranda. A hinë e? Më sheli dyrt, më sheli shpejt! O, e kopi! E kopi po ketë. E kopi, ta është e djekë mranda. Qfarë muzike! A e myta? E djega e... U qel dera. Mo, mëre se e djegem. E djegem, ku, a kalëshu diqka? Ja, hek. Po shkoj mirë se... Spat... Spat rizik shumë. Veç me mendu edhe me lujt mirë është. A, e tash me qenë që derë. Open. A, që ta qenë të shtrajmë qëtu. Por t'jo kom tutën, që ako qëtu emu, ohoho. Mush, mush. Mushu pluma. A dhe zemër. A dhe veç mësëm qënë, o pek poshtë mësëm qënë. Nel, qëm edhe u kry puna. Up, ah, mira. Qa po e kime dhe na qëtu? O, qëri kjeret. Lajve të na po adikosh. Nuk o mu mirë kjo pun hiq. Shku në ta. Qërë kjo në fillim që e ka vrata. Diqka ka gje? What was that thing? A B.O.W. that scumbag Irving left behind to set us up. Considering what it did to Alpha Team, I think we're looking for... E veti qka u pon që ajo që e vrajtën po thot e kanë bo këta pshese dhe njerëzit po bashkëpunojnë me zombi. Edhe pivrojnë qëta të fortit police dhe... Unë si speciale. Chris to HQ, do you copy? This is HQ. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately. This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before. Our transportation has been taken out too. Requesting a mission... Unë e kom vendon se asë njerë e kom thonë që të film ose të diqka mos mja bo skip, se kur t'ja bën skip gjysën e lojes nuk e kupton. Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone? Ku, dika përdojme në ashti vetë mune me këtë qik me hjeri. Dhe i sovina ta, o lem një veç mund që tete dhu kryt. Lem një muve që të qytet. Ma mërmen nësi u ka përqy që kjo video. Mosërën me po share, like, comment. Nësi u ka përqy që kjo video, du mi po përmbi 350 lajka. Nësi i marim përmbi 350 lajka, vazhdojmë
me ketloj me një herë sot, edhe një ditë du me përkushtu veqe saj lojës Resident Evil 5, mi lujt mi qit një 4-5 pjesë për një herë. Mos rëni me bosher, falënderit që jeni pjesë e channelit Gamecost TV-s, edhe shihemi të nashme.